Vërtet, a ka një mënyrë se si mund të forcohet, si mund ta përmirësojmë our mental resilience, këtë qëndrueshmërinë mendore? Ne vetë, pastaj dhe ta edukojmë dhe ke fëmijët. Po, duke nisur qëndrueshmërinë mendore, duke nisur në anën të flasim vetes, jo fake, jo falso në anën pozitive, por të kuptojmë që nëse shajmë veten, nëse jemi kritikët e vetes, na bën të ndjehemi më keq. Edhe pak a shumë si kulturë perfeksioniste që jemi, sidomos që unë që vi nga Korça, që ne lanim dhe gurët e Korçës, është shumë e rëndësishme që t'i japësh vetes një break. Një break, exactly. T'i japësh vetes një break, po jetojmë lloj-lloj jetësh, lloj-lloj problemesh, të gjithë mundohemi pak a shumë. Dhe mënyra se si edhe nga ana kolektive si komunitet është që të fokusohemi te gjërat që shkojnë mirë. Ne fokusohemi te gjërat që nuk shkojnë mirë, edhe vetë ti edhe pash 10% dhe ato 10% të ngacmoj. Prandaj fokusohemi te anët negative, jo se duam, se na ngacmon. Dhe kur ke atë qetësi shpirtërore, e le pak më shumë veten të ngacmoj më pak ajo gjë. E vërtet. Në vitin 2022, sapo ka përfunduar në fund të Covidit pothuajse, ti ndërkohë që kishe jetën të siguruar këtu me klinikën tënde, me 2 fëmijët e tu, me familjen, me arritur profesionalisht, ndjen dëshirën të kontribuosh dhe krijon Care for Albania. Çfarë të shtyu si fillim dhe më tregu pak sa e lehtë ishte, apo a ishte e lehtë që të ta pranonin ndihmën që ti po ofroje? Kam erdhur këtu 19 vjeç, me çdo lloj problemi që mund të mendosh, se emrin e ka të madh Amerika, po sjell dhe shumë trauma të tjera dhe dhimbje të tjera. Për mua nuk ka kuptim jeta nëse unë jetoj në një bubble. Nuk ka kuptim që unë të kem familjen time, klinikën time dhe prindrit tim dhe kaq. Ne jemi të gjithë të lidhur me njëri tjetrin. E di që mund të duket, ndoshta edhe publiku që dëgjon mund të duket e çuditshme, po unë besoj me gjithë zemër, me gjithë shpirt këtë gjë. Dhe nëse unë nuk le diçka nga pas pozitive përveç familjes time, më duket sikur nuk kanë lënë asgjë. E kam shumë të nevojshme nga ana shpirtërore për të ndihmuar në një hapësirë shumë të madhe. Jo në një hapësirë kaq të vogël sa familja ime. Ka qenë shumë e vështirë sepse unë fëmijët i kam patur shumë të vegjël, domethënë vajza ka qenë 4-5 vjeç përpara, 3 vjeç. Unë vetëm doktorata ka qenë $300,000, që nuk lahet aq shkollaj, s'ka rëndësi sa lek bën. Por dëshira ime për të nisur ka qenë sepse thoja, në qoftë se e le dhe më pak kur të jetë më e lehtë për mua, nga ana financiare, nga ana e familjes, atëherë nuk di në do kem dot fuqinë që ta bëj këtë gjë. Edhe kur e ndjeva që kjo duhet bërë tani, është si fëmia e tretë imi. Kujdesu për Shqipërinë, jo kujdesi, se Care for Albania jo keq kuptohet, po mund të përdoret në të dyja anët, kujdesi dhe kujdesu. Kujdesu, ne të kujdesemi për Shqipërinë. Dhe emri ka qenë pikërisht e kam shkruar në Shqipëri kur kam qenë në Sarandë. Po me siguri në Shqipëri dhe mund ta kesh kuptojnë, po jam e qartë që ti ke bërë me dëshirën kujdesu për Shqipërinë. Po, pikërisht. Edhe prandaj po e them sepse e kanë shkruar kujdesi dhe s'ka problem, por dua të them këtu ne të kujdesemi, jo kujdesi në një gjë kështu abstrakte. Ka qenë shumë e vështirë për arsye sepse në radhë të parë duhet të japësh kur nuk ke. Unë isha në fillimin e praktikës, nuk isha kisha vite që kisha akumuluar. Dhe në Amerikë kam punuar më shumë me shtresat e underserved, me njerëz që nuk kanë patur bukë të hanë. Kur i thon sepse atë ndjenja më të nevojshme në atë kohë. Në momentin që unë hapa biznesin tim, në të njëjtën kohë kam hapur pas disa vitesh, kam hapur mbasi Covid, ajo që trama më vete, hapa dhe Care for Albania që domethënë e ndjeva shumë të nevojshme në atë kohë. Sepse shëndeti mendor u bë akoma më i hapur për gjithë botën në pandemi, dhe thash kjo do jetë, domethënë po i futem pak detit në këmbë, po unë kam shumë qejf këtë gjë, se dua të thyej ceilings, tavan. Mirë erdhe këtu, të hodhi babi. Po. Herën e kthehesh ti. Hodha veten, po. Kante mund të jetë edhe plotësimi i gjithë rrugtimit tënd, kthimi që po bën atë. Është komplet. Psikolog. Të falenderoj, të gjithë jemi psikolog pak a shumë. Të falenderoj Ylva, është vërtet, domethënë duke mbyllur atë loop, unë nëse nuk ndihmoj fëmijët ose një
moshën e tretë që ka ngelur vetëm, ose një prind, ndihmat janë të ndryshme që bëjnë në Shqipëri. E ndi shumë të domosdoshme. Edhe ishte gjëja më rewarding që më ka dhënë deri tani. Thash, është shikoj vërtet si fëmijën e tretë. Dhe prindi për fëmijën bën çdo gjë, unë këtë organizat e shikoj si fëmijë. Shumë fisnik si veprim edhe si angazhim. Doktor Sonila e vlerësoj shumë. Ka një shpjegim psikologjik pse ne të dy jemi veshur me zeza sot? Po, në radhë të parë ne dukemi kaq të bukura dhe elegante, tani mos na i marrin për keq. Mos na i marrin për keq se s'kam ego fare për këtë gjë, por e zeza është një gjë elegante në radhë të parë. Në radhë të dytë, të thënë të drejtën, unë i kam laundryt robe të palara dhe zgjodha një që kisha kështu. Këtë po e them për të gjithë nanat që ndjen fajtore që nuk kanë larë robat ose duhet i bëjnë të gjitha gjërat gati. Jemi njerëz mbi të fundit. Jemi njerëz. Unë nuk e di çfarë zgjodhe ti kur sa kohë more, po unë pash tani diçka, tash po e vesh. Zgjodha diçka elegante sepse shija që ti më le nga biseda që ne zhvilluam bashkë ishte shumë elegante dhe shumë pozitive dhe doja diçka që ta vlerësoja bisedën tonë. Kështu që kemi pas arsye të ndryshme, por në thelb kemi respektuar njëra tjetrën. Citati yt i preferuar ishte i Nën Terezës, sigurisht, një njeri që bën edhe Care for Albania, sigurisht do frymëzohet nga Nën Tereza, që nëse i gjykon njerëzit nuk e kot i duash. A është i zbatueshëm ky në realitet? Ku njerëzit të gjykojnë ty pavarësisht nëse ti nuk i gjykon ata? Është i zbatueshëm nëse bën punë me veten ditë për ditë. Kuptohet, mua më kanë gjykuar shumë. Dhe unë një nga arsyet që kam zgjedhur atë citat është nga gjykimi im ndaj të tjerëve e gjykimi ndaj vetes. Kam gjykuar dhe veten shumë. Por është i zbatueshëm sepse tani, siç mund të dash dhe rekomandimin për ty, unë e bëj gati ditë për ditë. Unë arsyeja që zgjodha që them s'kam lar rrobat për një korçare, për një nën, për një doktoresh, mund ta mendosh çfarë mund thonë njerëzit dhe do t'i përgjigjem me gjithçka nëse kam kohë. Por e them sepse është shumë e lehtë të gjykosh. Është shumë e lehtë të gjykosh sidomos të tjerët. Unë nuk kam ecur në rrugën tënde. Dhe unë nëse ty të gjykoj, atëherë nuk të dua. Prandaj është shumë e lehtë të gjykosh se sa të lavdërosh, sepse do të kjo ana psikologjike. Njerëzit që nuk ndihen mirë me veten, jo të gjithë, po njerëzit që nuk ndihen mirë me veten, ose e futin shigjetën vetes ose ja futin të tjerëve dhe shumë e lehtë ja u edhe shigjetën të tjerëve. Për të parë intervistat e plota të Ilva Tare Talks, sigurohuni të bëni subscribe, abonohuni në kanalin e YouTube dhe qëndroni të përditësuar për episode të reja çdo javë.